Gjithmonë ne kemi bërë zhurmë, po s'kemi dhënë asgjë. Dhe të flasësh që ne jemi vendi më i varfër në rajon, vendi më i varfër në Evropë, pra kuptohet që çdo lloj ndryshimi në çmime apo në kushte të tjera ekonomike, shoqërore apo politike e ka efektin shumë më të madh në xhepat e qytetarëve, në familjet e qytetarëve. Dhe po t'i referohemi Bankës Botërore, ne kemi dhënë paketën dhe gjithë institucioneve të tjera që kanë bërë këto vlerësime, ne kemi dhënë paketën më të vogël të ndihmës vazhdimisht, qoftë për pandemin, qoftë për krizën e tanishme të çmimeve, inflacionit dhe të shkaktuar nga lufta në Ukrainë dhe faktorë të tjerë. Pra ekonomia shqiptare ishte një ekonomi në krizë dhe kjo goditje e troshiti, si thonë korçarët, pra e dërmoi fare dhe kuptohet ndihma jon duhet ishte shumë e madhe se sa e vendeve tjera. Dhe po t'i referohemi atij fakti që ju sapo e përmendët që ne nga kriza në buxhetin e shtetit kemi shtuar rreth 600 milionë euro që nuk mohohen dot sepse janë të dukshme. Pra, ne na janë marrë parat nga taksat të varfërve dhe të pasurve dhe këto para të paktën gjysma ose treqereku i tyre të ishin kthyer në formën e mbështetjes për këtë krizë, sidomos për familjet e varfra, të cilat janë shumë më të shumta në numër se sa edhe se Kosova edhe se vendet e tjera të rajonit.